Pavarësisht zotimit të kryeministrit Hristian Mickovski, bashkëkryetarëve të Vlenit Izet Mexhiti dhe Bilal Kasami dhe shumë eksponentëve të tjerë se provimi i jurisprudencës në gjuhën shqipe është punë e kryer, ministri i drejtësisë Igor Filkov vazhdon të mbajë qendrim se provimi mund të jepet vetëm në gjuhën maqedonase. Sipas tij, ky provim është një proces profesional dhe gjuha maqedonase është e vetmja gjuhë zyrtare që shërben si themeli i sistemit juridik në të gjithë territorin e Maqedonisë. Filkov i ka cilësuar kërkesat e studentëve si manipulim i rrezikshëm për përpjekje për presion politik, duke theksuar se nuk do të lejojë minimin e rolit të gjuhës maqedonase, por Bilal Kasami nga Vlen thotë se deklaratat e tilla janë vetëm për pikë politike nga një ministër që pritet të zaventësohet me rikonstruimin e qeverisë që do të ndodhë së shpejti. Edhe në vigilje të ndryshimeve qeveritare, fatkeqësisht zoti Filkov po e ndjej që më shumë bën politik, do kisha thënë, për promovimin e tij dhe eventualisht për të arsyetuar ndryrimin e tij, se sa një politik si ministër që duhet të përfaqësojë gjithë qytetarët, për më shumë që nëse qeveria dhe parlamenti sjellin ligj, zoti Filkov dhe kushdo tjetër duhet ta respektojë atë. Sot ka reaguar ashpër Bashkimi Demokratik për Integrim në lidhje me videon që përqarkullon nëpër media ku një autobus me student nga Tirana, që po udhëtonte për t'u bashkuar protestës, u ndalua dhe u pengua në pikën kufitare të Blllatës. BDI ka denoncuar videoincizime ku shihet keq trajtimi studentëve nga policia dhe përfshir presion fizik dhe verbal. Videoincizimet e publikuara sot në media ku shihet trajtimi apo më mirë të themi keq trajtimi i studentëve shqiptar nga Tirana nga ana e policisë janë dëshmi e një skandali institucional. Ata student nuk erdhën për të provokuar askënd, erdhën për të mbështetur studentët shqiptar në Maqedoninë e Veriut në kërkesën e tyre të drejtë për përdorimin zyrtar dhe të plot të gjuhës shqipe. Ti ndalosh, ti pengosh dhe ti trajtosh si kërcënim studentët që solidarizohen me një kauzë gjuhësore e kombëtare është akt i papranueshëm. Deklarata e tyre se janë gjerë të marrë peng e tregon qartë për masën e këtij keq trajtimi. Ky nuk është rend publik, ky është presion politik ndaj studentëve shqiptar dhe ndaj çdo zëri që kërkon barazi. Aq më tepër skandaloze është kërcënimi me ulurima i policëve ndaj fëmijëve në anglisht mbyllë gojën dhe goditja me grush në gjoksin e një të mituri. BDI kërkon dorëheqje nga zëvendës ministri Astrid Iseni, kërkon përgjegjësi të menjëhershme nga MPB dhe sqarim publik për çdo veprim policor. Në një shtet demokratik nuk pengohen studentët që kërkojnë të drejtat të respektohen, ndërsa gjysmëkryetarët e Vlenit nuk guxojnë zë të nxjerrin. Gjatë protestës në Shkup pati vonesa, ndalesa policore dhe u arrestuan 3 persona.